normalisht na s'po besoj që ka dikush që dikon të paktën familje nuk e ka taku ose nuk e ka ose nuk e ka pas prekur prej kancerit të gjirit, kështu që detyrimisht jemi ballafaçuar dhe jemi taku me këto gra. Në aspektin profesional unë vej prej shërbimit kirurgjisë plastike ku na tash e disa vite realisht bëjmë rekonstruksionin e gjinit të grot cilat janë të prekura nga kanceri i gjirit, kështu që kemi pas disa takime dhe disa vizita prej anës tyre cilat na kanë bënë normalisht fillimisht më ndikeq, po njëkohësisht edhe mirë sepse kemi pas mundësi me u ofru këtë shërbim që të paktën me u rikthy buzëqeshja, vetbesimi edhe gjona tjera që kanë qenë të mangëta ose të vogta për tonë. Jeni mundu edhe me bo shumë thire, si të mas gjatë muaj të torë, për gjitha ato gra që ka interesim me bo rekonstruksionin e gjirit, sa ka pas interesim? Normalisht, në tashë disa vite, e organizojmë këtë kampanjen e të torit roz, ku bëjmë thire për gjitha grat, qoftë për mes medjave në radhë të parë, mande edhe për mes klinikave tjera, kolegve tjera, cilët i tregojmë për klinikën tonë që na ofrojmë këtë shërbim. Kështu që ka kërkesa mjaft të mëdhaja, edhe po ashtu e në realizu mjaft rastet cilat i kemi kry si intervenime në klinikë. Nështë kjo ka qenë fillimisht pak si tabu, me që si diagnoz nuk është e mire dhe është nështë edhe prej rrethit edhe prej tjerve është paragjikuese, është gjikuese, si pëtë bjen mend me umarë me këtë qështje. Mirë po, na shumë që gjithë do ditë e ma tipër, do më thonë, gratë janë të pavarura, të vedishme për vetë vetën e vetë dhe normalisht që kanë edhe gjithë do ditë, do më thonë, ka kërkesa për janë së tëre për implante dhe për proteza. Kështu që nuk ka ndonjë që ka hezitu dhe pse ka ardhë në vizit, nështë a i ka ropi shmanë ose diçka. Gjitha janë, do më thonë, listë të pritjes. Na kemi programin një avor të operimit grave me kancer gjirit, kështu që gjdo javë realisht realizojmë intervenimet të tila dhe nuk është që ka na e hezitim. Gjitha gratë që e kanë marrë informatën, vinë lajmëruën të na, normalisht është një formular cilin e plëcojnë ato, sepse janë disa kriterët cilat duhet i plëcoj para se me unë nështru një intervenimi kirurgjik rekonstruktiv, duhet i kaloj fazat e trajtimit nga anë onkologët, të kaloj të paktën 2 vite që nuk ka recidiv ose përsëritjet e simptomeve, të konsideruat e shëru men, thojza, në kuptimin që nuk ka problemi tjera në aspektin me analiza laboratorike tjera, kështu që plëcot që a i shabloni edhe ma ndej ajo hen liste dhe normalisht të realizot intervenimi me dëshirë dhe vullnetin e sajna. Do thot, edhe nëse është bërë heqja e plot e gjiret, ndërko duhet që analizat brenda 2 viteve? Duhet, do më thonë, në momentin që vjen të na, duhet të ketë kalu të pak të në 2 vite për momentin që ka përfundu gjitha terapit, gjitha kimioterapit ose radioterapit vërstësht përcaktura nga në onkologëve, duhet të kaloj që kjo limiti kohor në mënyrë që t'i nështruhet intervenimit kirurgjik. Fatjetër.